Tuar, në fakt, dhëna shukuse për policinë e shtetit. Dhe efet kanë filluar aty fillimisht. Sepse, mbas datës 22 dhjetor, ne do të shohim që do dalin emra drejtuesish të lartë policia. Që janë aktualisht e që kanë qënë. Një pjesë e mirë e tyre janë treguar më të zgjuar, kanë ikur dhe janë larguar nga detyra duke dhënë dorëheqjet. Por, në këtë listë, nuk janë policë të vetëm. Do janë politikan, gazetar dhe biznesmen. Se kush janë emrat konkret, është herët. Sigurisht që jo, ata i dinë. Kupton? Ne na vinë në mënyrë të tërthort informacionet, për në lidhje me emrat, është 2-3 emra punojnës policie që ne na është vrarë veshje dhe më përpara që i kemi dëgjuar i dim, por për arsye etike nuk mund t'i themi, ka kohë për t'i thënë, më afton 2 javë dhe do dalin gjërat, por ajo që është interesante është që SPAKU dhe BKH-ja janë duke punuar të vetëm në këtë histori, zbërthimi. E them këtu me përgjithësi sepse e di shumë mirë që në pjesën më të madhe të materialeve që shiku, me që e përmëndëm, shërbimi informativ në Tiranë nuk ka deleguar asnjë informacion në lidhje me çështjet në fjalë, edhe kur prokuroria e posaçme arrestoi grupin më të famshëm kriminal që ishte ai i drejtuar nga ky Nureddin Dumani. Aty kishte një kërkesë të jashtëzakonshme të dhënies së informacioneve nga ana e shërbimit informativ për njerëz dhe individ kriminuar, të cilët kishin precedent më pashëm penal, por kishin dhe informacione që shërbimi informativ nuk i ka dërguar. Me arsye pa arsye, këtë nuk e dim. E di SPAKU. Dhe çfarë ndodhi? Nureddin Dumani, për të qenë bashkëpunëtor i drejtësisë sot, është, mund të them, për prokurorinë Chelsea Anglesë. Ai ka zbërthyer shumë kode që janë përdorur në Sky dhe në Enkro.